Shfaqja Kopraci e Teatrit Adriana Abdullaut Ferizajt me Regjitë Elma Zenurës do të hap edicionin e 26 të Festivalit Ndërkombëtar të Teatrit Bashkohor dhe Eksperimental që mbahet nga data 11 e deri më 19 shtator në Kairo të Egjiptit. Menaxhmenti i Teatrit Adriana Abdullaut Ferizaj ka njoftuar se shfaqja Ferizajase do të ketë dy prezantime në këtë festival me datën 11 dhe 12 shtator. Publiku i këtij festivali prestigjioz ndërkombëtar do të ndjekë për dy net me radhë më 11 dhe 12 shtator lojën briljante, konceptin e gjetjet e jashtëzakonshme regjisoriale dhe intrigat që shoqërojnë këtë shfaqje të përzgjedhur nga juria profesionale ndërkombëtare për pjesëmarrje në këtë festival, thuhet në njoftimin e Teatrit Adriana. Pjesëmarrja e Teatrit Adriana në festivalin e Kairos është paraqitja e parë e këtij teatri para një audiencë të tillë ndërkombëtare, ndërsa është mundësuar nga Komuna e Ferizajt. Në këtë shfaqje do të luajnë aktorët e mirënjohur Mevlan Saraçi, Jajush Ramadani, Blin Sulejmani, Ali Krasniqi, Urat Shabani, Doruntina Gjemaili, Vjosa Abazi, Sherif Bega dhe Milot Salihu.